ky emision mund të sohet nga Penelope. Gjysh se shpiken këtë portalin, shkollen perja ka rru. Kastraveca mësusat dalin, e fmit spodinas me lezu. Qka ponoh me këtë rini, qito anditen rrin telefon. Celular në klas, celular në shpi, celular të i hangel e buk. Me i kjasht, kërkan rinia. Se këti vani i ra floka, po firan shpejt popullësia, ta shduhen me linë dhe plakat. Ty, ty, ty! Jam shofer, shofer në vetur, kur shofare e në shaj padur. Jam shofer, shofer në qeveri, gjitha paret në tepsi. Jam shofer, shofer e t'vini, paret tuja ha? I hangri mini. Ty, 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 po bjen buria. Me kujtes patit e mija, se rritaksat qeveria. Kriministri ju dan far. Ty, ty, ty. Me reformen në mjekësi, nuk met mami në spital. Kur t'vin koha me linë fmi, kërkoje mjekun me portal. Thojnë online mu vizitu, dvjen receta me kanal. Sa shnevoja as me u martu, me reburin digital. Ka fillu sa vjet bajposti, me miliona helen në bun, qohet në bisht talet karasi, o shkodër as din me kry i bun. Mush lokalet me tëm e lafe. Ashtë bashkodra Amerikë, tre orë rrimë me një kafe, në zëngjumi në karikë. Plehnat boso një mullarë, se i halim vetë për dhe, popo. Tre orë me rrugë të mushëna me lupsarë, mjallu bo... shkojmë krenarë në në bëhe. Ku i ke gratë shkodra loce, që me brush e shris në dorë, fshi o borë e luj prajë, mjallu borin me lule bor. Sa që shkodranet ngrejnë taka. Hëp e zdrëp në Toyot. Shine lojnë vetën plakat. Kurse tres, i bjen huma për tok. Veterant, vjet për vjet, gura kuqit i përkulen. Universiteti, ashtu i thjet, nuk kujtohet as për i lule. Pët, najtëri atëri. Bashkovasa kurin me shpi. Po mi gjeni mar, a ka muze? Thojnë fil, jam i abangji. O shkodran, dru me pre. Këtë ditë në qytetin e Shkodrës kanë qënë shumë të zhurmshme për shkak të karnevaleve dhe këtë vit, ashtu si edhe shumë vitet të tjera në qytetin e Shkodrës, u festuan karnevalet. Karnevalet në tepsi ishte lejtmotivi i këti viti e për të folur më shumë bili bretin e karnevaleve në sonte në Star Kult, do t'jemi me përfaqësues të shoqatës teatrore artistike Zefju Bani, po njëkohësisht me drejtuesin artistik dhe organizativ të karnevaleve në qytetin e Shkodrës për vitin 2018 me zotin John Stefa, do t'jemi me libretistin e karnevaleve të këti viti me zotin Tonin Çekliçi, po ashtu do t'jemi me dy të rinj të cilët në fakt kanë qënë pjesë e karnevalit, njëra për të disatën herë, ndërsa djali për herën e parë jemi me Aleksandra Gjoni dhe Edon Tahiri. Unë shpresoj të pëlqej kjo intervist, mos u largoni për të mësuar më shumë për libretin e karnevaleve të këti viti. Kështu do të jemi sonte në studion e Star Kult me drejtuesin artistik dhe organizativ të karnevalit në tepsi, zotin John Stefa, njëkohësisht me libretistin e karnevaleve, zotin Tonin Çekliçi, po ashtu me dy të rinj pjesëmarrës edhe interpretues të karnevalit me Aleksandra Gjoni dhe Edon Tahiri. Mirëmbrëma, faleminderit shumë që jeni në studion tim edhe në studion e Star Kult. Faleminderit.
Me që ne këtu në vendin tonë kemi zakon ta nisim me kryesorët edhe më të mallin, nuk e keni problem. Ja, s'pa. Për kundërzi. Profesor, një tjetër karneval, nuk keni dëshirë të quhet profesor, po unë e kam instinktive. Një tjetër karneval që organizoni, si ishte ky organizim edhe ai arritët pritshmërit tuaja? Mbaret, se një karneval ka shumë parametra. Nuk është mana një përcaktimit a mrite këtu, si puna finishit të një vrapimit. Por gjithsesi, në ata kryesorët thëmë se po. Dhe kryesorët cilat janë? Kryesorët janë ditët të cilat janë programume për të banë për karnivalin, dhe shpesherë në nëllë të kemi karambol me natyren në këtë rast. Pra janë shumë të rezikshme karnivalet në këtë stin kur zhvillohen. Por për fatin tonë vetëm njëna ditë në tapalloj, të cilin e ka përdime në një mënyrë tjetër që nuk prishi punë. Pra konkurimet ose performancat e shkollave, të cilat ishin projektuar me këndër dy ditë, ditën e prante dhe ditën e shtunë, u grupun të dy në një ditë që ishte dita e prante. Kjo ishte gjaja që ne na nërshëj fije nga programi që ishte përcaktu për para. Përse e takon anës tjetër organizative, që për ne që mbartim këtë tip karnivalit, e thimi tip karnivalit, pa është tip karnival tradicional shkodran, sepse karnivalet në botë festohen në format nga maturlishme, Shkodra ka tipike në vetë, dhe se e tjilë, një ditë është dita më rëndësishme a karnivalit, dhe është dita kur performon karvan karnivali. Karvan karnivali ka destinacionin e vetë caktum për t'jo sjellë rrugëve të qytetit Shkodrës, koptohet jetë të gjithave, sepse është e pa mujtë me u sjellë gjithave, por si met e kena rritë kilometrajin, po e qëmë këtë rast, pra e nësjallë në një distancë i fije matë male me karvanin karnival, dhe si met ka pas diçka të veçante në vetë, sepse karvan karnivali ka qenë shumë i ngarkum me makinat alegorike të sajat, gjanë që asë edhe një vjetë nuk ka nëllë kështu. Dikush mund të qojnë mi ngarkes, dikush jo mi ngarkes, dikush bukur, dikush keq, se kush kanë shikimin e vetë. Por ty ju referu e thame që ishën fjodhim tradicionalitetit të karnevaleve shkodrane, që therë karnevali shkodran ka gjujt antë negative të jetës, kërësisht sociale, por politike. Sepse gjithherë du të menu, politika është e që i bënd tjetërsim edhe jetës sociale. Pra në qofë se flasim për një jetë sociale, aty ka vend edhe politika. Kështu që t'ju adresu ti motivit, karvan karnivali si meqem, ka pas dysa makina alegorike. T'ju anis prej kry fjales, kush është sot në pushtet, dhe vazhdojnë mani me atë që ka shumë problematike drejtësia të cilën e nuk po arrim të vendën, pra bëhet fjallë për vetingun, i cilë është shumë i rëndësishëm për kohën që po kalojmë, dhe në vazhdim bëhet fjallë për një fenomen shumë negativ që nga ka zjarë faqen e zezë në botë sot, që është droga. Pra, kush janë shkaqet e kush janë fajtort, këtu duhet pa në një gam pak më të hapun, më të gjanë, pra nuk është vetëm shteti, jenë edhe na njerëzit, të më sarojmë, se jenë na që e kultivojmë, jenë na që e përponojmë, jenë na që e trafikojmë, e tjera tjera. Po dhe shteti kuptohet ka vendin e vetë kryesor. Ky është paka shumë karvan karnivali. Nërsa përse të akon pjesëmarrjes së elementit njerëzor, po a qujmë, nuk ka qenë në nivelin e duhun si vitet e tjera. Nëse kjo anët dekorative e thame të makinave ka qenë mi nivelin e viteve tjera, kjo tjetra ka qenë në nivelin e viteve tjera. Nuk e di që ke, por nëso duket shkau në prezencen e shkollave të cilat ishin përcaktume për me qenë pjesë e karvanit. Në vend që ishin 6 shkolla pjesëmarrëse, në në prezentu vetëm 2 shkolla pjesëmarrëse. Gja që unë jetë në karvanin karnival në lëvizjen e vetë. Një diçka tjetër që unë nuk e kam pa bukur, ka qenë mungesa e policisë rrugore. Karvan karnivali e ka të domosdoshme disiplinën në rrugë. Sepse, në qofë se pranë makinave tona, e pranë karvanit tonë,
ecën makinat të tjera të dëblume, që I bin edhe borijave, që I bajnë edhe zhurmën e vetë, karvani e homet efektin e vetë. Dhe dasht pa dasht këj fenomen në kanë gjasimi. Se nuk kishte bashkëpunim këtë aspekt, a kishte para prakisht një kërkes? Po, ashtë e vërtet, në kështu e mendome se do të ishte, ishte vetën policia bashkjake që drejtote disiplinën e karvanit, e cila para pritën në rrugë, por realisht nuk e ka atë kompetencën e policisë rrugore, policia bashkjake. Ose s'pakut kështu e shohun, në është e mi ka bunë. Nërsa përse e takon përfonimit të prezentimit të karnevaleve në qytetin tonë, gjithëherë bat në një shesh ku publiku pret spektaklin përfonimtar të karvanit, të karnevalit. Si gjithëherë, ajo është projektu tjetë të ksheshi Nën Tereza, mi një pot shumë cilësor, me fonie në rëqim si gjithuhet, dhe aty mërëna këti spektaklit, venën kryesore zënë beta karnevaleske, për cilën koptohet dhe të flasin vetë libretisti I kësaj bete. Betë ka metë si shprejë, se realisht tashma mund të qujmë materiali letrari prezentumë në karvan karnevalin, dhe në karnevalet, jo vetëm këti viti, po të gjitha vitit në të cilat unë zbashkut më shokje në kenë drejtues dhe organizator për të prezentu këte karneval. Kryqëzohet tashma në përmes filadave të shkollave të zgjellunat, seleksionume. Në këtë rral ishin vetën tri, pra dhe këtu një shtërpsi në prezencin e tyne. Nuk e di se ku ta paloj kjo punë. Ne e kena bat ditun, e kena thanë herë maseret që qyshën zanafilet të kësaj pune, që ato që do të fitojnë tre çmimet e para të shkollave të mesme, tre çmimet e para të shkollave nënvjeçare, do t'jenë pjesë jo vetën e karvanit, por edhe pjesë e ri prezentimit të sfiladave të tyne në pod. Pse pati një mungesë interesi? Ju kishit para prakisht një, po themu një lloj kërkese bashkëpunimi, apo diçka të tilloj me drejtorinë arsimore dhe me shkollat? Drejtoria arsimore e ka ban bashkëpunimin me ne, dhe ne qyshën fillim jene adresu aty, se aty është kryeqendra e bashkëpunimit, të mirë pritun, por realisht kjo tapallim ka ndodhur në përshkolla. Do të thonë ato që janë marrë direkt me drejtimin e grupit që është prezentuar karnevalesk, me sa duket ato nuk e marrë vesh pse jenë, por kanë përshtypjen se u kanë dashur mirë leta asaj punë, e kanë pritur me bën për dytën herë, ose ndoshta kanë pas ndonjë vështirësi tjetër të cilet na nuk dina. Nuk jenë të informuar për këtë vështirësi. Dhe s'kenë asnjë informacion pse ngjau kështu. Është për të ardhur keq. Sepse në vite të tjera nuk ka ndodhur ky fenomen. Shtojmë këto që ishte edhe një ditë apo stafat e përcaktume që mas me rënë nesh mësimit. Pra dhe me thonë, nuk është programu prezenca shkollave për të marrë pjesë për dytën herë në një kohë kur prish punën e mësimit. Por e në ditën e dile që dita dile është krejt e lirë. Sigurisht, pjesë e punës, edhe kjo është paka shumë një pasqyrë. Po sigurisht, dhe gjithë punë, ka të mirat e veta, ka dhe të kësijat e veta. Pra, asi punë nuk mund të jetë e përkryme e përsosën, jenë atë gëzumë pra që ka kena realizu, jenë atë gëzumë që motin në favorizojt të realizojmë atë që ka kena projektu, por kuptohet, gjithëherë jenë atë gëzumë që në kena mbrit majet. Do të shtoj diçka në këtë rrasë, nuk e dini se do të takojnë për të folë mase, do të flasin në latjertë, por do të tham njësan, bota këte feste e ka të zhvillu me jeshtë zakonishtë. Nuk është vetën fest që bëhat në Shkodër apo në Shqipëni, është një fest që e festojnë tanë bota. Dhe për herë ma shumë kjo fest mërë për masa gjigande dhe për masa shumë cilësore. Mirë po të këne ka nëllë një fenomen, në kena metë në vend numëro. Pra, jena një ty ku kena kënë vjetë, ku kena kënë për vjetë, ku kena kënë 2-3 vjetë për para. Me asë një rritje, velet kundëten me zbritje, të e kërhasu performancët e karnevaleve të para 5 vjetëve, kur nuk I detonim ne si shoqëni teatrore, kulturore, po I drejtohet të mëndangoni, ka pas fonde shumë fish më të mëlla se sa që kemi ne. Pra jo, diçka, po shumë fish më të mëlla. E kuptume, sepse kur të kesh paren, ke edhe mundësinat për me demonstru ma bukur, për demonstru ma shumë. Kjo më vjen keq për qytetin tonë, se kjo është e vetëmja fest tradicionale qytetit tonë. Ashtë e vetëmja fest tradicionale që du të mburë në mërte. Dhe unë po jap një informacion jashtë kësaj që po diskotojmë. Unë kam një informatë që diqme. UNESCO-ja
ka në nëmbrojtje një qytetës ose mini bashkisë që mund ta kuptojmë në Austri që prezenton karnevalet e veta me një veshje tipike të saj të 100 vjet. Po mos harrojmë se na kena më shumë, kena 150 sa vjet që kena karneval në qytetin tonë. Dhe jo vetëm që se kena të rekë vëmendje UNESCO-s, po s'po jena të zëtë me të rekë vëmendje qytetarëve tonë. Dhe befasohen nga këtë fakt. Maj një qëndrim shumë të ftoftë qyteti jonë. Për këtë festë që vend që të rrahim gjoksin dhe të krenohena, i bishnojmë dhe shkojmë drejt edhe injorimit kësaj feste. Nuk e kuptoj pse jenë. Kjo është pak a shumë një pasqyre e përgjithshme e punës së këtyre karnevaleve, megjithatë do rikthehemi sërish tek ju për të kaluar tek libreti. Libreti është një nga elementet kryesor të karnevalit në qytetin e Shkodrës. Ndër vite gjithmonë karnevali atë shtyllën kryesore libretin ka pasur. Këtë herë ju zoti Çekliçi kishit mbi supe një punë të rëndësishme, siç ishte realizimi krimi pra i gjithë libretit. Cila ishte tema kryesore këtij viti? Dhe tema ndalin si mas situasë në cilën jetojmë, qoftë në rrethin tonë, qoftë në gjithë vendin. Problemet i kena ndeshë gjitha dhe i ndeshën për ditë. Të që më përja filloj për atyne që më ka bo, e kam një diçka më atë e për, ndoshta unë kam një moshë, si që ndoshta është moshë atë rejtë, edhe shofë pleqët që losin domina, losin sha, atjen në për lulishën, në për qoshën, në për skuta, është shumë e dhimshme. Është të më në dhimshme. Edhe këtë po bashkan gjesë me një diçka që pash për një 2-3 muajve në Gjenova, njëni kishte ble një tip lokali të magazinet dë vjetër, edhe me paret e veta kishte kriju një ambient apastafat për qlodhen e morës të tretë. Me thonë, kur t'vini ju, kur t'vini edhe ato që janë pushtetë sot, në këtë morsh, edhe darjen e t'losin atje, në fushën e paramis, është në dëvërtet e dhimshme. Edhe këtë e kam pasqyru dhe diqa ma gjatë. Pra mos me thonë, diqa tjetër që më bënë përshtypje, dhe më thonë, kam hinë edhe unë në të grupin e kësaj moshe. E kam përmenë aty që nuk i del pensionin me pi një kafe. Unë ndeshi për ditat, vinë me lek, me 6 lek për i shpijet, 10 lek sa i takon, pëthyme. Asë kërkush nuk zërë një 5.000 lek ose 2.000 lek për me paguat. Më thonë, marra mëndë është se sa, se qëfar kujdesit diftonë shteti, se shteti ka për të tyrë, për këto njerës që kanë dhanë 14 vjetë, 50 vjetë punë. Problemi tjetër që janë këto të Shkodës që kam përmenë njënën ose tjetërën. Problemi që është shumë akut, që flitit për ditë, për drogën, për papunësin, për ikën e njerëzve jashtë. Statistikat që dha këta ditë ishën të mërshme. Më thënë, rinia po ikën jashtë. Kishën ikë, sot e ledzovo, 17.000 të ri, edhe ishën shtu 11.000 pleqë. Kush do të punojnë këtu? Unë kam shkruat e mënyra logorike, kush ka me limë plakat është. Pse? Pse s'ka punë për rinin, pse nuk bëhën diçka për të? Pse kërko njërës të mikë jashtë, të mënë? Problemi tjetër i vetingut. Peshkoj mëllë, peshkoj mëllë, ku është e peshkoj mëllë? Ku është peshkoj mëllë? Flitet, flitet. Droga. U banë gjithë Shqipnia, u mush plot, për ditë zenë tunelata. Të po me një që farë, thotë qeveria, thotë që e kena maru atë punë, është mëllë. Ska ma për ditë dalin tonelatët. Gjithë këta, si thot edhe Gjoni, na prezentojnë keqë dhe jashtë, plus që një në vetë. Më thënë, këta probleme, ka dhe probleme tjera që... Bële, aty kam shurë edhe diçka tjilë që këta njëve prej dikuj tjetër, edhe une e vargëzova. Ma shtrejnë për në toka, i cop tokë në malë, se sa në pedonale. Sa ti e mjëllë me drogë dhe fitonë kurse këto. Dhe thonë, shqipë si kanë ndryshu gjanat.
këto edhe shumë tjera I kam pasqyru në tekstin e karnevalit. Më thënë, këto janë problematika, nuk asë I shpiku unë edhe për nëzirë për vetit për me nëzi dike ose me dhënë lusër dikuj tjetër. I të janë që I nëllin për dit. Në sytë në balë e kena, gjithë I shohim, po dikush do me mëshe. Ajo, arti këtë punë ka, ose karnivali, ose me kritiku të metat, gjënat që... Ose pasertin, flasin, edhe kam shkru aty. Me kujtu plakat shkodrane dikur, kanë dalë një natë, kanë fshi një oborën, atë rrugën, rrugicën para shpis, kanë lyja ta pragjët me gelqere, kanë mjallë lule, të shtiku. Sot kanë Facebook, kanë fundira. Profesor, pëse vazhdojnë ti të thumbues tekstit karnevalit? Aja është, thumi është elementi themelor, nuk është mi ba lavë dhe mi dhanë bojë ngjyrë. Bojë ngjyrë jep tjera kush. Për te pjesës traditës që zakonisht karnevali është thumbues, a ka ardhur koha që të ketë një libret karnevali disi më të qeshur? A ka nevoj ky vend për një libret diçka më të qeshur? Fundja problematika e drogës, edhe tingu të drejtuesve politikë është një problematik që po trumbetohet çdo ditë në çdo moment në mediat tona, qofshin kombëtare apo lokale. A ka ardhur momenti kur kemi nevojë për më shumë kulturë, art? Qesh edhe njefsh. Qesh edhe njefsh. Me një fjalë ato gjërat që thuhen, duhet karnevali është me të vënë duke një ata që janë të metat edhe për më thumu, një mënyrë më të bukur, më të ëmël, jo derë kështu. Do thon një prej atyne, nuk e di se si linja e ide kot, është rritë fatura ujit e dritave, taksa për këtë, taksa për këtë, e të tjerë tjetër. Unë për me bëjë fije ma ashtu, kam thonë dven taks edhe me pon hava. Edhe mund zhen dil dven taks. Më thonë, mëse kam shtu dhe gjana tjera edhe me meti ve, du të me pagu taks. Një mënyrë më artistike se sa me thonë arrit ujë, drita, në e këtejt, me thonë. I të problemi janë, do të thohen, nëse është aftësia mëse ati që e shkruun, nuk po thonë që unë jam i marrum, një mjeshtër i marrum, me thonë mënyrë artistike që edhe me të bëmë, me qesh edhe me mënu. Për sa ku punuat për realizimin e libretit? Do thonë, kjo punë fillën qysh nesër me e karnevalit, sepse një batuta prej njënit e prej tjetet, një kritika, ledzaj, shof, manshën një më gjana dhe ma vonë... Fjallin përpunojnë? Ma vonë fillojnë e... kam një blok për këtë punë, edhe do thënë nuk është se banë tak fap, është është. Nuk janë gjana që banë kështu. A ka regulat përcaktuara cilat duhet në diqen për realizimin e një libretit këti loj? Atëherë, unë... Kam lexu dhe ato libretet e vjetra, plus një libër që ka butu Gjoni. Unë kam bëj farë ndryshimit, sepse unë ka një 10 vjetë që marrë me libretet, I shkruj unë libretet e karnivaleve. Edhe unë kam fut disa gjana të reja që nuk I kanë pas ato tjerët. Për shumë, kam qëfërdzu poezit ma të mira, ma të rrira. Për shumë, o mojë shëpni e mire shëpni, po me këtë rritëm, ose me anë slumejve të nolit, ose vajtë të qajupit, edhe kam kryu tipin e bejtës me rritëmin e kësaj, që mjë du këtjerve dhe ma tinglushme, ma bukur. Plus kam fut edhe nëshë prej pararëzët mi, parodit, me kam këmat njoftu në qytetarë shkodrane, ka mu huazu ka jere dhe kam të rrethave tjera, sepse duhet një ritmik këto nuk, së mund të vesh jarin, se shka një fjesë e gjatë. Më thonë, këta gjana kam sjallë të reja, edhe këta që interpretojnë, kur ne ishin këta gjana, janë ma entuziast. I kam një dhe mos provoj të jeknu në rrugë, vetë të përqetë vetë, sepse është ma më kanëshme përveshën e tjetët. Më thonë, këta dy gjana të reja, më nëjon që kam sjallë në krasim me pararësit e mi. E kuptushme. Ndërsa për ju si interpretues të këtyre vargjeve që ka krijuar profesor Tonini, Sandra, për ju nuk është tjera parë që jeni pjesë e karnevalit, ndërsa për ju e donë është tjera parë.
E nisi me zonjat, me zonjushat. Është vërtet, është viti i tretë. Viti i tretë që marr pjesë në karnevalin tradicional, duhet theksoj, me bejten, me karvanin, me interpretimin e bejtës. Mund të duket për jo që është punë shumë e thjeshtë, sepse në qëllë se në shofin publiku që në shofin atje do më thonë me një, okay, me një letër në dorë edhe thotë, sepse e kam një gjuhë, pa hasë dy rejshta ledzove. Po që realisht nuk janë dy rejshta, nuk janë dy rejshta, sepse si që u të cek ma për para, aj tekst është të musë. Edhe mërënia ati tekstit, jo gjithkujt ka për t'i pëlqy. Jo gjithmonë mesazhi është aq i gëzueshëm sa pretendojmë ne që t'jetë, sepse normalisht problematika që hozim ne dita ditës, si që tha dhe ti do më thonë, ato problematika ne i hasim lajme, i hasim në emisionet e dark, se tjerë tjerë jenë atë frustrum për aty në problematikave. Edhe karnevali të kanë fejst e gëzushme, duhet me bot po mujtën e në që po ato problematika që të ceken, po ato thumbime që të ceken, me bot po mujtën e në që me shfaq si disha të gëzushme. Dikur karnevali është përdorë që njerëzit kishin një dit në vit me kanë gjithë kushe. I pason një bote i varfën, i varfën një bote i pason, edhe mas maskave, mas veshjeve të maskume, ishin të lirë me fol, ishin të lirë me shprej. Edhe ne këtë gjabajmë, pa qka interpretus, ne kena një mask edhe jena të lirë me shprej atë që noshta 50 apo 60 ose 80% e popullësisë realisht të mendon, po nuk mundet ma thonë. Edhe këtë shprejhim, si që thosh, mënyrën më gëzueshme të mundshme, sepse aty kena fëmin që do me qesh, aty kena një adoleshen që ka qef me këtësia, po me bo një batute një tjetër, aty kena moshën e tre që nështë në amirë kupton shumë moshën tekstin, se so një ri, do me thanë, edhe ne në interpretimin tonë duhet me botë po mujtë në që një mënyrë apo një tjetër me i dhanë një feedback të tonëve, gjdo dhe grupë moshe. A është më lehtë të shpresh pas maskës? Po. Normalisht është më lehtë. A mund të nërhyjë? Po. Atëherë, ty referu zanafilës së karnivalit. Kalin për kështë e tilë. Pra kalin si një domosdoshmëni që i spakut një herë në vjetë, unë të kem të drejtë me shfry. Dhe kur thona me shfry, nuk do të thotë me i marrë me të mirë të tjertë. Po do të thotë me i gjujtë të tjertë. Pra me shfry atë që unë kam mrana për mrana. Dhe kryesisht nga vegjelia tek elita, tek pjesa superiore. Dhe jo më kotë e ka marrë dhe emnin në një moment përcaktum, se në të periudhë kohët kur ishte kisha e fuqishme, e administroj të ju thonë mishit bolë, për ose sa të putën në kreshme. Por, realisht asla një herë nuk ka nërhymje fetare mrena për mrena. Kështu që të tona janë pjesë sociale, pjesë politike të jetës së bashkësis X ose Y. Kështu që të mas të keqë kuptohen, pamëvërsisht se karnevalet nërë popujt në rrëshem trajtohen si mas dishirave të veta, si mas e curisë së karnivalit në atë popull, pra nëryshe e kremton një Gjerman, nëryshe e kremton një Brazilian karnivalin. Por, masivizimi i karnivalit në botë sot sa vjen e shtohet, ashtë për të befasu, ba mi baj pyte dikujt, ku ashtë ma e pjesëmarrja ma male e karnivalit në botë, shpet kanë për ta në Brazil. Diku shtot maksimumin Venedik, se aty ka linë të Venediku. Realisht nuk ashtë kështu. Sot vendin e parë në botë e gjanë Gjermand për pjesëmarrje në karnival. Që ditës? Si ashtë e mutën që atja shumë maftovë se sa është në Shkodër, ashtë shumë maftovë se sa që ashtë në vendet tjera, e me gjithë atje masivisht festohet karnivali. Por kanë format e veta, një mënyrë apo një tjetër, gjithë se cili popull, në kena rritë originin, jena në të rraltë popull që kremton karnivalin, me zanafilën e vetë, pra me kritiken. Dhe kësaj duhet t'i rrim në te. Dhe në qofë se nesër dikush donë për t'artë, për t'pa diqka dveçant nga karnivalet e tjera, duhet t'vi në Shkodër që t'a shojnë pjekisht këtë dveçant. Dhe dishira jonë dhe përpjeket tonë anë kenë, pëmëfarsisht nga mundësinat, që mi ba sa më të bujshme karnivalin në Shkodër, që t'a rrim të aja pikë që t'bahat turizm kulturor karnivalin Shkodër. Pra të vinë jo vetëm shqiptarët, po të vinë edhe kur. Sa larg kësaj pike jemi që karnevalin Shkodër tjetë pikë turizmi kulturor?
Sa larg këti momenti apo kësaj pike jemi kur karnevali në Shkodër mund t'jetë pike turizmit kulturor? Nuk e di çka të thëmë. Qka mund thuash në optikën në tëndë? Du të thëmë këte që nuk ashtë afer kjo punë, nuk ashtë afer. Pa më përësishë se në kena po herë maserat edhe grupe që vinë për ta po. Por përpje në shumë, shumë largë. Po jo thëmë pse. Qytet nisht, edhe nërpo po i të afer që i kena, në Tuzë. Një qytetës e vogël. Ka 20 vjet që bën karnival turistik. Një na çuditën, si është e mujtun. Është e mujtun sepse atje kanë fonde për ta bënë një turizëm të thjellë. Kuptohet, jo gjithherë i vjen ai fond. Por në fillesat e veta kanë pas këtë fond me cilin kanë manovru. Aq i bukur, so kanë ftu grupe nga ku të kenë zogun e qefit. Prej Shkodrës, prej Korçës, prej jashtë shtetit, prej Maqedonisë, prej prej Butëve. Nuk ka qëlluar që grupe nga Rusia. Po tonat para pa mumbe. Kishën disa të njerë në karnevalit e Tuzit? Jo. Tonat para pa mumbe. Kishën kemi qënë. Ka pasur grupe edhe nga vëndë të ndryshme të Europës. Nga Shkodra kanë. Nga Shkodra po, nga Gjermania, Rusia, mbaj mëndë. Po janë, po të tonat më sarrojmë se barën financiare ka hek Tuzi. Pa diskutu krimin e komoditetit, pra për të kriju fjetjen, për të kriju restorantin e për t'i pas tana në administrim. Nuk është tak, pra atje investohet për këtë punë. Ma nej, do vi një ko që ato mund t'a zjerën këtë investim, se turizmi këtë sjellë. Ju vërejnë një fenomen, kur lëtë Kosova në stadium tonë, e vërejnë që qyteti zjenë, po zjenë qyteti, po ama këtu lëtë edhe leku. Po kuptohet të kisa financiare. Jo ta mën karasus. Me gjitha të problematikat tona vazhdimisht aty dalin, tek momenti i financimit. Po për te këti elementi financimi, a mund bëjmë diçka tjetër ekstra që edhe me pak të bëjmë diçka të bukur, diçka tërheqse? Atyre, në mund bëjmë i këtë që ta pranojmë si fest tradicionale në qytetin tonë dhe të mos i mesin dorë vetën fëmijëve, e ne, u shoqatës X ose Y që merret me organizim, por çdo familje të jenë pjesë e karnevalit. Pra, çdo familje do të thotë që me dalë në këtë ditë në për qytetin tonë të veshën me maskë, të veshën me pelerin, të veshën me tesha karnevaleske. Kështu e kremton gjithë bota. Jo të gjithë marrin pjesë në karvanin demonstrues, se me karvan demonstrues e bajnë edhe tjertë, nuk e bajnë vetën na. Por nuk jene vetë një popull që demonstrojnë me karvan. Por atje karvani ka punën e vetë, e publiku ka punën e vetë. Në tashma jena në korrent me këto gjana sepse shumë për njësh kanë fëmijë andaj. Unë kam vajzën time që më thotë për çdo vjet ndryshoj maskë. Nuk jam e njëjta. Edhe nuk bëj as gjëve që rri ti pa karvanin, domethënë në publik. Si kena pa dikur një mojnë kjo oftë për atëherë. Mos ta përmend. Zoti Çikliçi do shtoje diçka të vogël se e donin se e kemi lënë ende fjalën. Edhe 2 minuta vetë lidhje me atë që mund të bëj diçka më tepër. Për atë 3-4 vjetëve ishë në Tiranë, për ditën e verës që ka dalë një fest kret atë, e pa njoftën për Tiranën, sepse aja bloku me të fesa verës është e Elbasanit, e gjithë bulevardit dëshmorë të kombit ishte mush plot, kuptohet që duket bashkia ose në ministrije e kulturës se kishtë marë përsi për këtë, derë sfilat kishte. Me 10 grupe artistike, sportive, veshje, kioska, vlote, nej në një piesë, nej në vetëm piesa e asaj. Pra, këtu duhet me marrë dikush në dorë për me ba, me që mund të krenohet Shkodra, ku ka fest tradicionale. Para 2 vjetëve ishe një shkollë të mesme, edhe për ishe ato në zanësët, bami fje kështu me bojna. Po jo marë, i në të i festu si shkollë, Halloween. Ku dole ajo fest, në kena karnivalet kjes në festa shumë bukra të vendit tonë, edhe po importojmë festat huje që s'na njesin në shpirtin tonë. Përgjigja edhe herë po përsëris, ajo që thoni ju, duhet dikush me marrë në dorë, bashkia, ministria, me bëj një organizim tjilë që mos jetë vetëm kë karnivali, ne në një pjesë e saj, duhet me kenë një gjithshka që me thithë tanë Shkodrën, A ditë Tiranë kam pa të jarë prej Lushnjët, prej Vlonit, prej qyteteve të ndryshme, prej Katungëve se u dalloshin për marrë në pikat vrapit për me pa që këtë bëhet. Pra, duhet një organizim, nësë mund marrë... Në kena pjesën tonë, atë pjesën tonë mundon me bëhë mirë. Kush e ka me bëhë pjesën kryesore se u përmën fondë? Duhet dikush edhe fondet, edhe organizimin, duhet shteti mu marrë me këtë punë. Jemi shku shkollë në shkollë,
në tanë shkollët e shkollës me i thonë, apo vjen, aspo vjen, që keq, aske. Në një kohë kur duhet ishin shkollat që të kërkonin pjesë marrë? Që të kërkonin me marrë. Pjesë marrë ja rinis, edhe pjesë marrë ja rinis, sepse në tre vitet e fundit, do më thonë, është okej, në regullë, shoqata jonë, me mënyrën se si e kënë organizu, me stofin, etjere, etjere. Edhe pjesa ma madhe rinis që kënë pojnë, që janë pjesë e karvanit, janë ato të shkollave, janë zonësat e shkollave që ne i kena kërku ata. Nërkohë që në qënë se marrim rinin e mirë fillt, ato rinin që mushin kafet para diteve kur dalim, ato me i pyqë ashtë karnevali fillojnë e qeshen. Edhe një pjesë shumë e pak dhe ty në mund të kene, mund të mos të kene si informacion. Nuk po thona me vu një maskë dhe më ardhë me një karvanin, apo me vu një maskë dhe më ardhë me poshë faqen, apo me një gjua ato bejtat. Kështu që fatkeqësisht pjesëmarrja e rinis është shumë e vogël. Përveç aty në shkollave që ne jo qojmë fjalë, edhe jo thojmë vetë përveç që hajdeni marrë një pjesë. Por mund, alo nuk kam hasë do me thonë që me mkapë me pytë, që ditët është karnevali se kena qef më ardhë. Okej, që ditët është karnevali, hasë po jo shofim televizor. Por nuk kërë sa është ajo dëshirë që okej, po vejmë i maska dhe din që po i shkoj karvanit mrapa. Me që imi tek momenti rinis, ti e donë pse vendoset ishe pjesë e karnevaleve këtë vit me që po thumbojnë kështu rinin se nuk marrin pjesë në karnevale? Pyetja shumë e drejtë, për para se me kalu të shpjegimi, dhe ishte me shprej publikisht mirë njore dhe falenderime veçanta për profesor Gjonin, për aktivizimin tem vazhdueshëm, të herë pasherëshëm në aktivitete të ndryshme, jo vetëm te karnevalet. Ftesë kam pasur në karnevalet e kaluara, pavarësisht angazhimeve të mia. Çen ke shmangur karnevalet e kaluara? Jo, nuk kam shmangur, kam pasur angazhimet e mia personale dhe nuk kam qenë koherent me pjesën e karnevaleske. Pavarësisht dëshirës zjarr për me kanë pjesëmarrës. Po këtë vit si ishte pjesëmarrja jote, si të duk? Absolutisht tekun pa një impakt tepër pozitiv. Si në çdo fushë jetë, për të bën diçka për herë të parë. Kjo janë një mbres të veçantë, qoftë negative ose pozitive. Fatmirësisht tek unë, jo vetëm këtë aktivitet, por aktivitetet e vazhdueshme ka krijuar një mbres tepër pozitive. Po, jam tepër i gëzuar dhe m'fal, tepër i gëzuar dhe i kënaqur që jam pjesë e kësaj shoqënie. Po mbresat e miqve tuaj, komunitetit që të rrethon, cilat ishin? Të shpadalim pak përpara të pyetjes që bëne. Faktikisht unë rri përditshmëri me shokë dhe me shoqënitë time të përditshme dhe diskutojmë tematikat janë monotonisë përdiqme, faktikisht. Edhe unë mundohë me bëjt diçka nërsh. Me dalë jashtë vurbële, si e thojnë, përdiqmerisë, problemeve të nërishme të rinisë, po punësisë, zymësisë në për lokale, me bëjt diçka pasionim shpirt nërë quhet, vetë veti. Këtë mundohë me bëjt, për një thosha pak për para, sinqerisht, sinqeriteti më të madhë, falenderim dhe me një e pa fund profesorit, që më ka gjithë mund më kënë aktiv. Për mua diçka tepër e veçantë. Po, sepse bëj krahasimin me miqtë dhe shokët e mi që nuk kërkojnë me dalë më tepër prej vetvetes, se gjithë secili mund të ketë një talent, një furçë caktuar të jetës. Dikush art, dikush kulturë, dikush sport, por nuk e evidentan vetë ai vetvete, nuk e është kërkues për veten e vet. Për me kanë më lakpas, më vizionar. Qoftë për shoqërinë, më fal, se ndërpreva disa herë, qoftë për shoqërinë, qoftë edhe për veten e vet. Me kanë krenuar për atë që bën. Për te i pjesës së pjesëmarrjes, për te i kësaj, libreti për ty si ishte, pra i kontakti i parë me tekstin, pas ta i sfida interpretimit për para një publiku të gjërë në një ambient hapur? Të më drejten, a pëse nuk kam kemë pjesëmarrës, ka nevalet e kalume, e kam njëk me vëmendet veçanë, qoftë pjesën organizative, qoftë edhe libretin, bejta thëmuse, me sarkazm fantastike, të vetë ishte tepër bukur, tepër, edhe pjesë organizative, edhe pjesa thëmuse, beta që i quhen, dhe me thanë. Ne beta kina bale në karvanin karnivales rrugve, me një tjetën qofte edhe me persona që nga njëkshin, që nga shikoshin, me knejsi. Beta përshnetë se ma shumë, pikante, që i lanë brejsat e këto që nga shifshin. Do kishë ndoj një sugjerim për të rinjtë që po ndjekin këto momente, duke qënë se ke marrë pjesë për herë të partë e karnivali, ke mbrejsa pozitive, do kishë ndoj një sugjerim? Për bashkëmoshatarët? Sugjerim do t'ishte që t'jenë te për aktiv. Nuk është problematika mund t'ketë shumë ta, por gjithë se cilit duke kënë kërkus, mund t'gjena që e kuatë mshehun vetë vete, por nuk janë mundësia për me shpalos. Me dhe për t'u thellë në për në shtesat e vetë vetës, mund dalin aty kur ka një afsidë, me tha, një furqë caktume. Zoti Stefa, nuk po drejtojnë profesor këtë herë, me pak sforcë, por... Pse ishte karneval në tepsi këtë vitë?
Tashmua është diçka krejt e njoftëm publike. Kryeministri e ka kërku tepsin dhe ka laku disa herë. Njëtën ko ka kërku timonin, pra komandën, për të kenë ej dhe kërkush. Pikish këtu gjunë karnivali. Dhe pra nej u motivu, si paka shumë si një krye temë, sepse ju e thame pak ma përpara temat janë përgjithshme, nuk është vetë një temë. Po një ndër këta temat ishte kjo. Se gjithëherë, kur bëhet fjalë për një familje, i pari i han i zoti i shtëpisë, i thonë, ma ne tjertë vinë mrapa. Dhe në këtë rast i zoti i shtëpisë është kryeministri. Dhe ai vetë ka kërku. Dhe është mbrana asaj që ka lakuaj personalisht. Pra ne është gjetë ai epitet për këtë karneval. Kuptohet, mund t'jenë karnevalet të tjera, diku mund t'ketë emën, diku mund mos ketë emën. Nuk është e thonë që çdo vjet karnevali do të ketë një emën, një emërtesë. Këtë rrallë nuk duke si kur është ma gjetu në kjo. Duhet të referohem pak këte, po këthem retrospektiv më të biset që i bani profesor Tonini. Në lidhe me festat në përgjësi, edhe përmeni Halloweenin. Kjo është një nërë që e shohë unë kretë gabume njërën për në parë. Qoftë edhe nga ana edukative, unë nuk e di që për çka shërben Halloweeni. Për mi shti friken njërzve, për mi shti lemerin njërzve, për me tre njërzit. Me prezentu gjak, me prezentu, nuk e di, qatë mirë është ko Halloweeni. Lene këte, po jenë aty pranu dhe një fest tjetër që takshmo në kanë bëndë njërë tim punush me qeveria. Në thonë, do të festoni festen e balakumeve me zori në Shkodër. Që Shkodra ka traditët e vetan e në duhet me zorë me festu festen e Elbasanit. Që kuptim ka? A është fest. Gjdo qytet ka të drejten e vetë. Lene si qeveri një ditë pushimit, po jo mushmenja, për festen tipike që ka qyteti. Shkodër e të bëjnë zgjedhjen e vetë. Po pse po imitojmë në? Përse po marrim uha për Elbasanit? Qofshim ne, qofë kushdo. Gjdo qytet, Durrës apo, që di unë, Vlona apo Korça, kushdo tjetër. Elbasani që e ka, le ta festojnë. Dënë me kopju Tiranën, le ta kopjojnë. Kush dishon me i bën këtë punë. Po jetë ne imponohet një fest e tillë. Nuk është as pak bukur. Edhe këte. Kështu që shumë gjana janë që kanë shikimet e njërzve janë të nërshme. Kështu që edhe kanë shikimi e mashtë i tilë në këtë rast. Dhe është shokret nërshej festen. Festen publike, festen popolore, po aqyëm, një fest popolore. Po mërësisht se diku shpon tonë pëlqen ty me trompetu karnivalin. Nuk është se më pëlqen, por është një fest që e feston tonë bota dhe nuk e feston kotë tonë bota. Bë me ka një fest e pa bukur, nuk e kishtë e festu bota. Po është një fest që të mush me gëzim, një fest që të mush me optimizm, të mush me humor, të mush me shumë gjana pozitive. Pra ne dhe festohet, pra ne dhe mërë për masa për herë dhe matë ma. E ne tentojmë të i bishnojmë kësaj feste, tentojmë të zvuglojmë këte fest, tentojmë mundësisht edhe me në futë shkopi në rota kërë jepet mundësia. As pak bukur. Që do të thotë kërë? Do të thotë që ka shumë dashakeqa së gjithë dënja, nuk e marrën veshtë. Për shembol, duhet të flasë një diçka pak publikisht me që jena këtu. Vërej qëndrimin që imanë studiët të nërshme televizive. Të bësh një fest kësaj natyre që tu në gjithë qyteti dhe të mos e epesh si lajmë spakot. I 2 minutë që i 3 minutë që në stacionë televizive të qytetit tonë. Pa diskutu që ka pas edhe gazetarë artikull shkruus në për që shkryjnë edhe negativisht për këte punë. Vend që mi u gëzu me thënë sa mirë, sa bukur, ose o burra ti një mojmë, ose o burra ta popularizojmë sa ma shumë, sepse është festa jona, festa qytetit tonë. O zëtë, deri kur nuk do të mërim me kuptu këte. Sa shumë shesim mënë në për kafet tona, Shkodra, kështu, Shkodra, kështu. Qka ban ti për Shkodrën? Qka jep ti për Shkodrën? Përse, së ban qa do pak më ka një angazhim kësaj natyre. Me ka një pjesë pako të një festes a la Shkodranë që pa qëjmë. Nuk ka marrën vështë këtë ftofësi që i publiku ka. Nuk mërim me kuptu. Në një kohë, jo a thash parë, qytetet tjera avancojnë. Nuk e kanë pasi që këte fest, rrinë e kapin këte fest, investojnë për këte fest, e trumpetojnë këte fest dhe e rrinë atje ku donë me mërit në finale. Ashtë për të ardhë gjyna, për shemë, bo me pyt një qytetarë, ku donë Republikën tonë, ku festohen karnivalet, thotë në Korqë. Sepse ka dalë një komedi i karnivalet e Korqës, dhe atë një qytetarë i shqiptarë, dhe ka shumë për të vini që s'kanë kurfa informacionit për karnivalet në Shkodër. Që karnivalet që
ka të veçantën e vetë dhe ka shekuj që e, të, që e bën këte. Ato s'ka në zgjatë veçantë, s'ka në zgjatë tynin. Mund t'a kënë festu në iherë t'a këtuk. Me sa dion tashme e ka një tradit për vitë shme korqa festimin e kërnevaleve. Korqa të kështi kote e fundit, të kënë se investohet. Do shta dekadën e fundit, jo kohët e fundit. Po, dekadën e fundit, po. Dekadën e fundit, po, nuk është vetëm, nuk është dekada fundit, në kena, është 1860 për shetë parë për me vali shkodrë. 1860, i fjallgojët. Kështu që, kja dekada fundit, është sepse është investu këtë dekadën e fundit për atë punë. Është investu. Por edhe ato kanë gjetë një publik të tillë që e ka rrok. Dhe e ka rrok mas mirët. Unë kam informata që atje shumë familje dalin të veshun në karnivalisht, si që dalin europianë sot. Pra dalin të veshun karnivalisht me familje, babë, nonë, fmi. Nëso të nëna duket, jo vetën baba, nonë, jo që jo, po asë i rju e reja nuk donë mu vesh karnival. I duket si kur është fysë e kja mu vesh karnival. Qatë keqet ka? Bele, bele, aja kryon humor vetë vetjut, se aj humor është balafaqus me njëni tjetërin, që shërben për më rritë, gëzimin më rritë, knatësin. Nuk e marrim vështë. Letë shpresojmë, letë shpresojmë. Zoti Qekli, që keni i filluar mbledhjen e të dhënave informacioneve për libretin e ardhshëm, me që e nis një ditë pas karnevalit? Që është dilin më Roma. A, pas ke nisur fix në kohë. Mos i marru me këtu, pash një program diku dhe... E shënove diçka të bëkurit. E shënove diçka atë më duat. Shumë lidhin të gjanë. Do më thënë, ju nuk e dinë se do jeni sërish vitin ardhshëm pjesë e karnevaleve. Me gjitha të nëse marrim si një hipotezë se do t'jeni. Keni ndonjë ide se çka mund të ketë diçka ndryshe karnevali i ardhshëm për të gjitha problematikave financiare? Ala s'ka fillu. S'ka fillu koha me ecë. Keni ndonjë ide që nuk u realizua këtë vit? Që nuk u realizu? Po. Ja, domethënë një vit rresht kam punuar edhe jam mundu me kap gjithë tematikat. Domethënë nuk besoj që kam në anë gjën. Se nga një herë është po e njëjta gjë ndesh disa herë edhe s'duhet edhe mi përsërit. Si mjet po këtë në vitin tjetër, po një të gjënë, no. Vitin tjetër do me thënë, s'do kemi droge, vetinge? Ja, në gjëse ka droge, prap do të flitit për drogen. Edhe, për shumë, kësa herë ishte risi, e tha, për ne e kanë vunë dhe karnivali në tepsi, edhe në timon, edhe unë e kam pasqyru edhe këtu. Sepse, bële, për humor e kam, për disa vjetëve ishte tepsinja e njallave. Të është doli tepsinja po, tjetëra. Po, gjithmonë me tepsikë. Do thënë, aja tepsinja nuk ishte, ose timonin. Po marrë diçka, mori timonin dorë, në hëna politike, së përhinë të ishte me bërë politikë, po u votu ku në shtetet bashkuarë në atje. Edhe kam shkru një mënyrë, i fije matë kamuflume, ka rëmbullon me Amerikën, ti ke timonin të ishte. Keti, më thënë, edhe timonin, edhe tepsinja kanë kanë lejtmotivi paka shumë i kësaj gjaje. Por në s'kam që me shpik për e vetit unë, ose diqka tjetër. S'kam që me thonë, je e bukur ose shumë tut, kur e ka pasyra fajn, është një batut e dikushme. I më të je ashtu, pasyra është në regullë, dhe më thonë, i kjo e realiteti, unë atë do të shkruj. Ese pëthash, mjeshtria është sa një artistike, para që kitet kja. Pa vulgarizma, pa ata, që duhet me i përjashtu. Zoti Stefa, pat ndo një ide apo një aktivitet, diçka që e kishit ideuar të organizoj edhe nuk organizoj këtë karneval? Për arsye X nuk po ka shumë rëndësi. Të është të thamë të drejten, unë i bëna një farë paradet aktivitetit shkurt, të i prezentu të mirat dhe të këqijat që pat këj karneval. Kuptuat, aty më ranë, folme pak më përpara, mund t'jenë dysa gjënë që në kanë shka jashtë kërkesave dhe dishireve tona. Ah. Dishka që ju mbeti pa realizu, që kishit dishirë të realizonit. Pikisht pa ishin këto që ju thash këta tapallimet e vogla, pjesmarja se shkollave që kërkot me kanë dishka ma madhe. Kras kësaj, janë dysa gjënë atjera të vogla që nuk ashtë veni për ti të retu të është në këtë moment. Për shemo, përse banda nuk dolin në një pikë ku do të ishin të saktum për me e zbashkot me ne, po e detyru me kalu një rrug tjetër, një trafik tjetër,
sepse rruga ishte xhanu, nuk ishin marr masa të duhura, janë disa pra ky bashkëpunimi me janë data pallime që ngjajnë kështu. Por un po kapem pak teja fjala juaj, a do jeni as do jeni ju sot i vjet? Jo, ideja ishte nëse po mendoni të bëni diçka të bukur ndryshe të veçantë duke parë atë çka është bërë këtë vit, edhe ku ka çaluar puna, apo mendoni për diçka të veçantë? Jo, a do jeni apo s'do jeni ju si shoqata teatrore? Ti marr parasysh defektet e si mjeç, me çdo herë njeriu në vitin e ardhshëm kërkon t'i korrigjojë, domethënë e para punë. Por për përkthejmë asaj. Si në çdo specialitet ka të veten dhe grupimin e vet për cilën realizohet ai specialitet, edhe tek ne në Shkodër duhet me ekzistu ky fenomen. Dhe jo me të ato ligjet strikt të tenderimit e çapo diun kësaj dhe të asaj tjetrës, të cilët zban kur gjë tjetër vetëm se vështirësojnë dhe vonojnë punën për të ecë sa më shpejt e sa më mirë. Unë kisha thënë, ndoshta duhet ndryshu, po, si format i organizimit kësaj feste, ku të mos jetë vetëm thjesht, si që e përmendë Zotin Tonini, thjesht vetëm shoqata, cila ka pozicionin e vetë dhe punën e vetë, po të jenë edhe të tjerë bashkësi, apo të tjerë institucione, apo të tjerë formacionet nga matur lishme që mund të jenë edhe biznesmenet që apë dihun. Për shembull, një nëri ide që unë prikosh i bi këti kavallet, po e qujmë, ashtë pjesëmarrja në karavan të firmave të ndryshme që ne sot kena në Shkodër. Presupozojmë fabrika këpuzve. Përse mas me marrë pjesë me një makinë të vetën, reklamuset të materialet shqitje tregut që i banë. Se si e trajton me fantazinë e vetë, një këpucë malë, e këpucë pici mullë punë për te, se si e banë, ose ke vend aty në atë makinë, se si e demonstronë ashtë punë ati. Pra, kras aty në makinave alegorike cilët ne pregatisim si trajgjimi e skalumës, pra të gjujtjes karnivaleske, përse të mos jenë alla këto që mund t'jenë dekorativisht gjanat bukra për t'arrit të kaja pikë që thatë me sjalli fije ma gëzim, ma hare të këspektator, të kënjërëzve që i në shikjojnë. Po s'mund t'i pojmë gjitha na. Pra, se cila firmë mund të prezentojnë diçka nga vetë vetja vetë. Kuptohet, t'i lanë, në këtë rast t'i lanë alla kontributë sa të të vogël, qoftë në prezencë, qoftë dhe në investim, sepse rrinë shumë ftoft. Shumë ftoft, absolutisht bisnecet nuk afrojnë kur gjëma për karnivalin. Absolutisht. Asë sa shkohet dira tje, edhe në kërkesat kret, ma asë i samë, po qëjmë. Delni rrugës ka shkon karvani, spakut restorantet, nda jepin ka 200 petla, se është tipike petla. Dhe nga tradicioni, gjithherë karnivalesket janë prit në ambjentet të ndryshme me petullat tipike, koptohet shushnullë me pije, shushnullë me gjana tjera, po nësë për i kërkojmë gjana tjera. Thjesht, makarën demonstrativisht me dorë, se nuk në mori mollën e mëngër 5-5 rrugës, ose 10-5 rrugës. Ske në metë në gjendje, du të kuptojnë mirë ata. Po, ideja simbolike. Ideja është simbolikisht me këndi shka, se është si një beqim mirë pritje që i bëhat karvanit. Në duhet me ullut njerëzve për këtë punë. Po pëse të mëse ke është në shpirë ti me i bëhat vetë të punë. Përse u dashka që ne kërkojmë. Në një kohë që ne kohë efort në kena diskutu me Aleksandrën dhe me vajzat që kena aty, në kretë thjesht mund t'i bajmë vetë petët, se s'na kushton kërgjoha, i kile milë, gjysë kile të vëj, i fije shi qërmërën, i fije krypë, edhe pashe qërë mirë, ja. Edhe pashe qërë hanë. Pra, a kuptonë? Mirë po, është i mu më vretë kjo, më vretë indiferentizmi. Më vretë shumë indiferentizmi. Êshtë për tartë keq. Atë për të të kështë dhyshe që ka prejtë Shkodroni. Ta kom pjesës indiferentizmi, shpresojmë që mesajit ke shkuar ati ku duhet të këqytetarët. Zonjusha Gjoni, kishe diçka tjetër përshtuar? Nuk e dindo një mesaj apo diçka që të mbeti pasër? Sugjerim për të ardhmen, sepse asë i Gjoni nuk është perfekte. Nuk kanë perfekte karnevalet e vjeqme, para 2 vjetëve, si mjetë jo a jo, asë ato që nështë të kanë mardhë vitin tjetër. Po, ne po mundojnë për më të mirën. Si që thosh edhe ma për para, normalisht kisha pas shumë qef që pjesëmarrja rinis me kenë ma male. Nështë një sugjerim për të ardhme në nësi si shoqatë, si grupë organizativ, do të kishte kenë që
të dilën dark apo gjatë aty në 3 ditëve të fest të karnivalit. Noshta më organizua edhe një tip festet për rinin me qofte, me birra, me njënën, me tjetrën që me bë, okay, me që rinia nuk ka qef marrte ne me festu karnivalin se festojmë ne. Atëherë të përshtaten ne për me marr rinin. Edhe nëse unë e para, nëse kam qejf me dal me pinë një gotë në dark, pse jo atë gotën që do me pinë dark te një X lokal apo restorant, të shkoj ta pinë me donalet e karnevalit. Edhe ndoshta do të kishte kanë thjesht ide, domethënë, po ndoshta do të kishte kanë një mënyrë që më afro rinin, jo shkollat, rinin tipike të qytetit. Normalisht ata gjatë procesit punës, plot ide, plot inovacione, do më thonë, që mund bëjmë për me mla sa më shumë njerëza, për me bo festën sa më të madhe, sepse është gjëna. A tjetër, keni një vit tërë për para, për ide të reja. E donë, do marrë është pjesë sërish në karnevalet ti? Shpresojmë që mos mesin vetëm kuadrin e karnevaleve të kene aktivitetet tjera, kulturore, vazhdimësi, që me kene aktiv. E vështirë është me e fillu. Se pasojmë në dash. Shpresojmë. Tu kanë sa fenomenet nëryshme, veset nëryshme në Shqipni, janë dinamizem, ku atë gjdo dite faktor të reja, karnevali nuk bjenë ripërsejtje, qoftë betave, qoftë aktiviteteve. Që që ka gjithmonë gjërat të reja dhe karnevali? Atë kësikur në kanë vese, po fatë mirësish për nesip se kina që gudosim. Edhe unë me knajsi, shpresojt jenë pjesë aktive për sëri, karnevalit dhe aktivitetet tjera. Diqka do shemë mështu të Aleksandra, aja ideja sërë ti qka shumë për të pëlqy, por unë po rikujtoj diqka tjetër, që i len nisem vjetë me ban diqka si mitë e pame që vjetë në majtën që ne mëftovë dhe u të rohoqem. Lukalet me organizu mrame me balë, balë me maska, që i kushton lukaleve qenërore me i pas këtë punë, ashtë edhe një interes të në, sepse kur ashtë tipikisht një e veçanta, ditë për ditë kanë pët njëti në gjoha, i njëti lokal, i njëti kamarjer, i njëti bufetis të tjera tjera. Ta nërëshojnë atë ditë, ta nërëshojnë atë ditë, a i vetë në lokalin e ti. Që i kushton? Në kena lokalet jashtë zakonshme në qytetin tonë. Për zotën nuk i gjenë asë në Austri lokalet që i kena në Shkodër. Së po diskutojmë qytetet tjera. Dhe kur vjen puna, nuk kërkojnë të veçantën. Le ta kërkojnë kjo është një e veçantë. Një balo me maska është e veçantë, është diçka kretë e bukur. Unë ju falenderoj shumë që ishit studion tonë, urime për punën që keni bërë, edhe suksesin vazhdim me shpresën se karnevalit në vazhdim thumbimin do e kenë vetëm të kbejtat edhe jo të këto problemet financiare që kanë shoqëruar karnevali vazhdimisht. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ky emision mundësohet nga Penelope.